Prej rreth një jave në zonën A të Durrësit dhe në lagjën numër 13 janë vendosur 300 kazan plastik për ndarjen e mbeturinave urbane të riciklueshme që në burim. Bashkia e Durrësit për vitin 2022 ka bërë një procedurë tenderimi ku janë blerë 300 kazan për mbetje urbane plastik, 190 kazan metalik dhe 260 kosha të vegjël që do të vendosen nëpër trotuaret e rrugëve kryesore të qytetit. Ndërgjegjësimi i qytetarëve dursak në këto ditë të para nuk ka qenë në nivelin e duhur, prandaj në drejtorin ndërmarrjes së shërbimit komunal Soren Dedja apelon për një sensibilizim më të madh të popullatës, duke i ndarë mbetjet sipas kazanëve respektiv, plastik, metale, letër dhe mbeturina organike. Gjatë këtyre ditëve ndërgjegjësimi fatkeqësisht ka qenë shumë i ulët. Ne i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, sidomos bizneseve, që këto ndarje të bëjnë që në vendin e punës dhe pastaj ti depozitojnë në kontenitorët përkatës. Ngjyra jeshile është për mbeturinat shtëpiake, pra mbeturinat organike, ngjyra blu për plastikën dhe metalet dhe ngjyra e verdhë për letrën dhe kartonin. Zëvendësimi i kazanëve metalik me ato plastik krijon mundësinë që në ditët në vazhdim këto të fundit të spostohen në zonat periferike, ku vjet re, mungesë apo pamjaftueshmëri e tyre. Pjesa më e madhe e kazanëve metalik kanë qenë gjendje të mirë, këto janë depozituar pranë magazinës tonë dhe gjatë javës që vjen do të shpërndahen në zonat periferike, në zonën e Ishkënetës, në njësitë administrative. Mbajtja e pasur e qytetit është ndër prioritetet e Bashkisë Durrës. Për gjatë vitit, flotës së mjeteve të pastrimit janë shtuar 7 automjete agregate. Ndërkohë, vitin e ardhshëm parashikohet një tjetër investim i rëndësishëm. Flotës së ndërmarrjes së shërbimeve komunale të Durrës dhe asaj plazh është shtuar me 7 automjete autoagregat të standardit europez. Bashkia e Durrësit ka të nderuar një tjetër procedurë dhe gjatë muajit dhjetor pritet të vinë mjete të reja teknologjike siç janë autofshesat larse për rrugët e qytetit dhe për trotuaret dhe mjete të tjera të tipit kamion për nevojat e ndërmarrjes përkatëse. Në vitin 2023, projekti i bashkisë që të kompletohet gjithë qyteti me kazan plastik dhe që të jenë përmbledhje diferencuara,